لله رب العالمين يا رب نحمدك ونشكرك ونستهديك ونستغفرك ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده وحبيبه ورسوله أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أيها المؤمنون، يقول الله سبحانه وتعالى وقوله الحق بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وقالوا إن هي إلا حياتنا الدنيا وما نحن بمبعوثين إنما الحياة الدنيا لعب ولهو وللدار الآخرة خير للذين يتقون أفلا تعقلون. صدق الله العظيم. تداشر vëllezër musliman, Allahu Gjalla Shanuhu wa Gjalla Gjalaluh me këta ajeti kerim që urdhënon Allahu alem bi muradi. Ne jetojmë disa minutë dhe marrëm disa frim në hijen e fjalëve të Allahu Dhul Gjalal dhe në kulmin e medresës së Rasulullahit alayhi salatu wassalam. Jetojmë në hijen e surës së bekuar Suratul An'am, e posaçërisht në hijen e ajeteve që lexova para jush. Inkuadrohemi me disa fjalë të shkurta që ta harxojmë sa minutë nga jeta jonë mjaft e shkurt, duke shpresuar në Allahun Dhul Gjalal që frimarjet të cilat i harxojmë në këtë vend dhe në këtë moment, Allahu me Xhennetul Firdaus të na kompenson. Amin. Vëllezër të dashur, Allahu Dhul Gjalal ka për qëllim të na shpjegon jetën tonë ashtu siç ai e ka planifikuar. Dhe ai kurse si nuk don që na të devijojmë në lidhje me jetën tonë të kësaj bote. Nga se jeta e kësaj bote është faza e dytë e jona. Faza e parë ka qenë në mitrën e nënës, e dyta në sipërfaqen e tokës, e treta në mbrendinë e tokës, e katërta në xhennet inshallah. Pra vëllezër të dashur, lidhje me jetën e kësaj bote, shumë njerëz kanë gabu dhe shumë njerëz kanë deviju. Një grup prej tyre këtë jetë e llogarisin të përhershme, dhe këtu i ngulin këmbët dhe këtu i shtrëngojnë dhëmbët sikur s'ka jetë tjetër për ta. Dhe ato thonë: in hiya illa hayatun ad-dunya. Nuk ka tjetër jetë përveç kësaj të dunjas. Wa ma nahnu bimab'uthin, dhe na nuk ringjallemi. Këta njerëz e mohojnë fuqinë, urtësinë, mençurinë e krijuesit. Ata të cilët e mohojnë ringjalljen, e mohojnë fuqinë dhe urtësinë e atij që i ka kriju prej hiqit. Dhe më logjikshme për mendjen e njeriut është, më e pranueshme për trunin e njeriut është që një gjë të përsëritet se sa të çpiket. Kurse Allahu Dhul Gjalal pasi ka pas fuqi dhe ka pas urtësi që neve na ka çpik prej hiqit, fuqia e tij është ajo e cila do të na ringjall përsëri. Ndërsa shumë njerëz këto nuk e besojnë. Wa ma nahnu bimab'uthin. Dhe mu për ata njerëz nuk zgjedhin mjete se si të jetojnë në këtë jetë. Nuk zgjedhin mjete. A halal a haram, a e lejuar a e ndaluar, a e logjikshme a e turpshme, me çdo kusht të jetojnë. La tajidannahum ahrasa an-nasi ala haya. Allahu Dhul Gjalal thot, tipin e tillë do ta gjesh të dashur dhe më të dashur do ta kenë jetën e kësaj bote. Dhe nuk mendojnë për tjetërse. Të hanë, të ushqehen, të zbaviten, të dëfrehen, pa kufi. Si kur shtaza, kel an'am,
belhum e dal. Ato bilen në shkallë më të ullet se shtaza. Nga se shtaza nuk e tepron. Shtaza ha me ment, ndërsa shumë njerëz, tek shumë njerëz duhet të intervenoj mjeku nga ushqimi i tepruar i tij. Për pasojë që i ka shkaktu nga ushqimi i tepruar. A nuk është në një shkallë më të ullet se kafsha? Kafsha vret një kafsh me brinat e saj, por njeriu vret një popull, një generat të shkatron me trunin e qoroditur të tij. Pse? Sa ai nuk beson në ringjallje, nuk beson se do të del para Allahut dhul xhalal. Pra kjo është kategoria që ka devijuar dhe ka dështuar, të cilët nuk pranojnë jetë të amshuar, por jetë të tyre të parë dhe të përhershme, si të parë dhe si të fundit, e llogarisin jetën e kësaj bote. Grupa tjetër, o vëllezër të dashur, e anashkalojnë jetën e kësaj bote, e në përkëmbin jetën e kësaj bote, nuk e vlerësojnë jetën e kësaj bote. Ato e në kalugjer, ato e në murg, ato e në të dërvijuar. Allahu dhul xhelal nuk lejon një gjotë të tillë. Nga saj na ka kriju halife, më këmbës, për të punu, për të studiu, për të përparu, edhe pse jo për të sundu në rruzullin toksor, pasi na ka kriju halife, këtë parim duhet ta ketë çdo musliman. Nuk guxon ta na shkalojmë jetën e kësaj bote dhe të themi jeta jonë është ahireti, këto leja shkaut. Kështu kanë thonë ndonjëherë njerëzit. Është mendim i gabuar. Është mendim i gabuar. La tansa nasibaka min ad-dunya. Allahu dhul xhelal thot: "Wabtaghi fima ataka Allahu ad-dar al-akhirah." Shfrytëzoje, shpresoje, pregaditu, bënu gati për jetën e premtuar, të cilën ta ka premtuar Allahu dhul xhelal, për jetën e amshushme për ahiretin. Wala tansa nasibaka min ad-dunya, dhe mos e harro hisën tënde në këtë dynja. Mos e harro hisën tënde në ars, mos e harro hisën tënde në ekonomi, mos e harro hisën tënde në politik, mos e harro hisën tënde në ministri, mos e harro musliman, se dhe ti ke hise. Mos rrit gjithmonë kontinjer, mos rrit gjithmonë tretuar, hin në autoban me halkit, drejtohu, po për me dal në autoban, duhet kesh maqinë si tjerët. Për me dalë në autoban, o vllai dashur, duhet kesh maqinë si tjerët. Me biciklet nuk dilet në autoban, me kaci dhe me netëll me bisht gjatë nuk dilet në autoban, veç mund të pastrojsh autobanin, ajo të garosh në autoban. Musliman vllai dashur, wabtaghi fima ataka Allahu ad-dar al-akhirah. Shpresoje, pregaditu për jetën e ahiretit. Mos e harro hisën tënde, se me këtë fitohet ajo. E dunja mazra'atul akhirah. Dunjoja është bafqë ahireti. Nëse nuk mbjell në dunjo, nuk ka çka të korrish në ahiret. Dunjoja është ura e xhenetit. Pa tjetër të kalosh, po mos bish për fundi. Nëse nuk din të kalosh në urë, bjen poshtë, nuk mund dash në tonë. Cila është në tonë? Xheneti. Pra do të kalosh mirë urën e kësaj e xhenetit, pra jetën e kësaj bote. Asesi nuk guxon muslimani të jetë për tacë. Muslimani të thot, së më duhet kjo dunjo, jo të duhet kjo dunjo. E di për çka të duhet? Jo të jetosh gjithmonë, ta shfrytëzosh që ta fitosh ahiretin. S'ka ekstremitet në islam, o vllai dashur. Çka thanë ato 3 djelmoshat e ri, të cilët gabuan në mendimet e tyre, po për fat mirë të tyre kishin edukatorin prezent. Shkuan 3 djelmoshat e shtëpia pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Trokitën në derën e tij. Prej mrenda u përgjigj nana e muslimanëve. Nana e muslimanëve Hazreti Aisha. Nana e muslimanëve, jo nana e Tezeza. Jo, nana e muslimanëve Hazreti Aisha. Jo non Tezeza, non dhe Tezeza. Jo, muslimanët nuk kanë non Tezeza. Muslimanët i kanë nonat e veta. Muslimanët i kanë nonat e veta të ndershme. Pra, ju përgjigj prej mbrenda nana e muslimanëve Hazreti Aisha radiallahu anha dhe tha, urdhëroni. Than, na duhet pejgamberi ta pyesëm diçka. Tha pejgamberi momentalisht nuk ka prezent. Çka ju duhet? Urdhëroni. Than, doshim ta dim ibadetin e pejgamberit. Si bon ibadet pejgamberi? Hazreti Aisha radiallahu anha tha, unë ju tregoj. A i falen 5 kohë të namazit.
falën natën edhe pushon ka pak. Agjeron muajin e Ramazanit, tane tente dhe ditët e bardha, e qera ditë ushqehet. Jeta familjare e ti është shumë e ngroft, shumë e ngusht. Ndo njëher i lan enët, e pastron dhamën, bile i kepën i arnon teshat e veta me dorën e vetë. Kështu ka qenë morali i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Kështu ka qenë zot shtëpije, nuk e ka ngulfat familjen pak e për shumë. Po ndonjë rast ka marrë gjelpanën dhe penin, i ka arnu teshat e veta me dorë të vetë. Por me nalon shëmbëltyr neve, që të mos bahmi shumë hazërgji, që të mos bahmi shumë taraci, që të mos e teprojmë në luksuz, që të mos e teprojmë në ngarkesën e familjes. Vllajdashur ka thonë, ene khairukum li ehli. Unë ka thënë, jo maj miri juaj ndaj familjes time, wa khairukum li ehlihi, dhe maj miri në mesin e juaj është ai që është maj mirë për familjen e vetë. Kjo është edukatë, vëllezër të dashur. Pastaj djelmoshat thanë, mes vete, thanë, subhanallah, pejgamberi falet natën edhe pushon, pa i nuk ka gjunahe, agjeron dhe pauzon, sa i nuk ka gjunahe, dhe a i mban familje, ndërsa njoni tha, unë do të zgjedhi namazin gjithë natën, do të falem, hiq nuk flej. A i qetri tha, unë do të zgjedhi agjerimin e përdiqëm, për shdo ditë do të agjeroj, hiq nuk e prishi, edhe jashtë Ramazanit. A i qetri tha, unë do të marrë të tretën. Pejgamberi ka familje, angazhohet me punët familjare, pa i nuk ka gjunahe. Unë tha, nuk formoj familje, unë do të jetoj i pamartum, nuk do të formoj familje, dhe selamu aleikum, shkum. Kur erdhi pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, Hazreti Aisha e lajmëroi për këtë rast të çuditshëm, se kjo është ekstremitet në Islam. Kjo është paraqitje, signalizimi i ekstremitetit në Islam, që Islami as pak nuk lejon ekstremitet. Islami është i mesëm, i logjikshëm. Moshtu si që ka jetu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. E tani pejgamberi kur doli në xhami, tha, le të afrohen që ato 3 burra që kanë qenë të shtëpia ime dhe kanë thonë këtë e këtë. U afruan 3 gjelmoshat. I tha njoni, ti çka ke vendos? Tha, ja Rasulullah, unë do të falem gjithë natën, nuk flej hiç. Ai tjetri tha, unë do të agjeroj pa ndërprej. A qetri tha, unë nuk formoj familje. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha, ju keni gabu në mendimin e juaj. Në këtë iniciativë të cilën e keni marrë, në këtë hap të gabuar, duhet të tërhiqeni, të riktheheni, se ju nuk mund të bëhni më të mirë se unë. Tha, do të falni dhe do të pushoni, do të agjeroni dhe do të pauzoni, dhe familje do të formoni. Pra kjo është mesi, o vllai dashur. Nuk guxojmë ne ta anashkalojmë jetën e kësaj bote. Nuk guxojmë ne ta kuptojmë gabim thënien e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam që ka thonë, "Ad-dunya sijnul mu'min." Ka thonë, dunjoja është burgi i muslimanit. Çka do të thotë, të jetosh si në burg? Jo vllai dashur. Sa të mundesh të jetosh mirë, të jetosh pastër, të përparosh, të ndihmosh, se edhe ajo është ibadet. Por kur do të hinsh inshallah në xhenet, jeta e kësaj bote, sado që ke jetu mirë, por ti do të llogaritet një burg në krahasim me xhenetin. Ajo ta bësh burg, po duhet ta bësh jetën e kësaj bote xhenet. Po së pari ta bëjmë xhenet zemrën tonë. Nëherë ta xhenet ledisim zemrën tonë. Çka do të thot ajo? Do të thot ta hapim zemrën për çdo vëlla dhe të mos jetojmë me xhelozi, të mos jetojmë me komplekse ndaj njëri tjetrit, të mos jetojmë me hamendje të gabueshme, po ta hapim gjoksin ton dhe zemrën ton, dhe çdo fjalë që ta ndëgjojmë, ta analizojmë dhe ta llogarisim si të mirë, që Allahu dhul xhelal të na jep të mira. Edhe nëse dikush gabon ndaj neve, na të mos ngulfatemi, po të jemi zemër gjërë, që së pari ta bëjmë zemrën ton xhenet. E pastaj nga goja jonë të dalin fjalë që na çojnë në xhenet, nga durët tona të dalin punë që na afrojnë në xhenet, nga këmbët tona të dalin punë dhe udhëtime të cilat na afrojnë në xhenet, dhe në trunin ton gjithmonë të mendojmë për xhenet kësaj bote, pra me punë të mira, vllai dashur, me ibadet e kon fjalën, jo me të tepruar. Se njoni ka thonë për ulemave familjes vetë, i cili nuk kishte, ishte fukara, hante buk të thatë, ndonjëherë dhe të mikt,
por ju thonë të familjes, si kur ta din mbreti dhe fëmijët e ti, në çfarë mirësie jetojmë ne, do të na luftoshin nga xhelozia. A jemi mu? Muslimani edhe kur është fukara jeton me harmoni, jeton me lumturi dhe jeton me kënaqësi dhe me kanat. Ndërsa ai që nuk ngopet, kudo që ta çosh, ai nuk ngopet. Ai është i unët dhe do të vdesë i unët. O vllai dashur, pra nuk ka ekstremitet, nuk ka anashkallim të kësaj bote. Çka tha ai hoxha, ai dietari, ati i cili kishte zgjedhur metodën e përtacisë. Kur e pa një qafk qore, tha subhanallah, si ushqehet kjo? Duke menduar rreth asaj, erdhi një qafk tjetër me ushqimin e saj në gojën e saj dhe ja dorëzoi asaj qores. Tha, mbasi Allahu e ushqen këto, ai më ushqen edhe mu. Tha, unë nuk punoj. E la lavrën, e la punën, e la bujqësin dhe ju tha familjes, do të ma bini bukën të ara, se unë mo tash do të bëj vetëm ibadet, se Allahu ma ka caktu riskun si kur asaj qafkës qore. Dhe unë dalë nuk shkonte të shpia, e lajmrun hoxhën, thanë hoxhë efendi kështu bre vepronaj, tha thirë një ti foli. Kur e thirën i thanë hoxha të thirë, çka ka hoxha me mu? Ai që e donë dynjon, unë e kam zgjedh ahiretin, ai në ta mban dynjon. More thirrnia nuk vjen. Shkoi hoxha, tha vllai dashur, çka je tu bën? Tha e kom zgjedh të jetoj që kështu. Tha pse? Tha e pash se sorën qore, qafkën qore, e ushqete një tjetër. Atë hoxha tha, po tja qoria. Po pse e ke zgjedh mënyrën e qores, nuk e ke zgjedh të asaj mesi që ti afrosh dikujt, po e ke zgjedh naivitetin, e ke zgjedh pasivitetin, e ke zgjedh mënyrën të jetësh parazit, të jetësh mjeti që tërkuj, të jetësh me pensionin e babës, të jetësh me ndihmën sociale, a nuk ashtë turpa? Allahu ti ka falë gjymtyrat si ma mirë, ti ka dhonë të gjithë të mirat në trupin tënë dhe trunin tënë, e ti donë të bëhesh muslimoni fort, se unë nuk punoj, se Allahu e ka caktu riskën kokë shpinës, a? Jo vllai dashur, jo kjo nuk është islami jonë, ki islam nuk është i yni, ki islam është ju hazuar made in dembela, ki islam e ka made in dembela, made in hazërgji, jo made in Kur'an, made in hadith, jo vllai dashur. Pra, i alemu, annama al-hayatu ad-dunya la'ibun wa lahwun. Jeta e kësaj bote është lojë dhe dëfrim. Çka do të thotë Allahu dhul Xhelal me këtë ajet që do t'ja u përcjelli në pika të shkurta? Ne tregon natyrën e jetës së kësaj bote. Së pari, ku fillon jeta? Innamal hayatu ad-dunya la'ibun. I'lamu. Allahu dhul Xhelal thotë dinjo njerëz. Dinje mos gaboni, dinje mos harroni, dinje dhe kuptoni se jeta e kësaj bote fillon me lojë. A fillon me loj? Po valla fëmiu së pari fillon me loj. Jeta e kësaj bote nuk fillon në tregti. Jeta e kësaj bote nuk fillon në fakultet. Fillon me kuklla, me loj, na si fëmijë. Është natyra e fëmijës. Nuk guxon me ja marr natyrën fëmiu, po duhet ta lejojmë të luan. E pastaj mbas lojave çka vjen, ato loja pa qëllim, vetëm të luan. Ai s'din pse, se din, don të luan. Pastaj lehvon. Një loj pak me karakter më të tjetër. Cila është ajo? Loj për gara, loj për konkurencë, ndoshta loj për fitim, sport që paguhet shtrenjtë, sport që ta forcon trupin, sport që bën shkrenar se i ke dali pari. Nuk është haram. Nuk është haram të garosh në sport, po haram është ta teprosh në sport. Nuk është haram të garosh në sport, po është haram të përdorish gjëra që s'të lejohen në sport. Nuk lejohet në sport të dash gjys lakuriqi trupin tënd. Nuk lejohet në sport të bësh hile. Nuk lejohet në sport të shash të ofendosh. Nuk lejohet në sport të lësh namazin. Nuk lejohet në sport të hash Ramazanin se unë jam sportist. Ja e ka masën e vet dhe e ka peshën e vet. Wa lahwun dhe loj me qëllim pak më të lartë. Wa zinatun dhe zbukurim. Normal, jeta e kësaj bote është zbukurim. Dhe zbukurimin e kësaj bote nuk guxojmë ta anashkalojmë, se Allahu dhul Xhelal ka thonë: "Khudhu zinatakum 'inda kulli masjidin." Merrni zbukurimin e juaj në çdo xhami. Çdo herë kur të falesh, të zbukurohesh. Mos eja në xhami me majc gjys lakuriç, shpinën goliç. Ma nuk i ka hije.
mama, pastrohu pak, zbukurohu, se del para Allahu dhul gjelal. Khudhu zinatakum inda kulli masjidin. Teshat më të bukra t'i veshish kur t'vish në xhami. Mos e në xhami racapel si rebel. Ja, nuk lejohet. Vllai dashur, më falni. Wa zinatun kull man harrama zinata Allahi allati akhraja li ibadihi wat tayyibati min ar-rizq. Allahu dhul gjelal thot pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, thuaj, tërhiqja vërejtjen, kush janë ata që kanë guxim t'i bëjnë haram zbukurimet e kësaj jete? Kush janë kanë guxim t'i bëjnë haram ato që Allahu i ka krijuar? Allahu për ju i ka kriju, shfrytëzoni, po në to mos e teproni. Wa kulu washrabu wala tusrifu. Hani dhe pini, veshnu dhe zbukuroni, po në asnjënën mos e teproni. Mos e mbashtroni veten e juaj. Cila është zbukurimi i plakut pash Zotin? Zbukurimi i plakut që ju kanë thënë flokët, zbukurimi i tij është mjekra. Hekja e mjekrës nuk është zbukurim, është vetë mbashtrim. Dhe Allahu dhul gjelal, kur njeriut i plaket ftyra, i thihet mjekra dhe flokët, Allahu dhul gjelal thët, abdi, o robi im, unë tërprohem të të shti në gjehnem, a ti nuk të prohesh të bësh gjuna. Allahu tërpnohet prej plakut kur a i thihet. Omer ibn Abdulazizi radiallahu anhu e ka pas një njeri që e ka këshillu, e ka mbajt me vete, e ka këshillu, i ka shku mrapa, i tekillaha ja Omer, ke friga Allahun mos gabo. Një dit prej ditve, Omer i tha, ndalu mon, nuk ka nevoj. Tha, nuk ka nevoj të më këshillosh. Tha, pse ja emir el mu'minin? Tha, se në mjekrën ti me ka dal një qime bardh, kjo është këshillu si im, mo, nuk ka nevoj ti të marsh mrapa. Ja, mo boll, mo, tash e kam këshillusin me vete. Kështu vëllai dashur, uazine dhe zbukurim. Zbukurimi është i lejuar, po jo i tepruar. Cili është zbukurimi i femrës tonë muslimane kur del prej shtëpie? Të limut, të nximit, të veshurit, një të tretën lakuriq, kjo është femna e bukur e jona, kjo është vetë mbashtrim. Femna e bukur e jona është zbukurohet me mbulesë, zbukurohet urdhër të Allahut, me dhe me sunet të pejgamberit. Wa zinatun wa tafakhurun bejnekum, dhe lavdrat mes jush. Ndash për zbukurim, o për pasuni, o për sport, o për shkoll, a i zbukurimi paraqitet instinktivisht, dashke zdashke. A ke pa fëmin të? Kur është në foshnjore e vesh nona qashtu si don, e vesh ajo. Pak ma vonë, klase 2-3, tani zgjidh teshat, këto nuk e veshi se e kam pas vesh për bajram, këtë nuk e veshi se e kam vesh ndarësën, këtë nuk e veshi se e ka një shoqja ime, e pastaj, deri tash dilke prej dere, tash ti nuk del pa u shiqun pasqyr. Vezinetun, të zbukurohet, kjo është natyra, po jo të teprohet. O vëllai dashur, të gjitha këto duhet të shfrytëzohen, po as se si të teprohen. O të fakhurun bejnekum, dhe lavdërat mes jush, po, lavdërata dhe konkurenca është e lejuar. Wa sabiku ila magfirati min rabbikum. Garoni dhe lavdërohuni, po mos u lavdërohuni me gojat e juaja, por lavdërohuni me veprat e juaja. Ti boni punët me të cilat do të lavdërohesh vetvetiu, kanë me të lavdëru shoqëria, ka me të lavdëru klasa, ka me të lavdëru lagja, ka me të lavdëru fshati, ka me të lavdëru qyteti, ka me të lavdëru populli, ka me të lavdëru imeti, ka me të lavdëru Allahu dhe pejgamberi, kanë me të lavdëru edhe me laqet që të shoqërojnë ti, se ti kur njëherë nuk shahesh, ti kur njëherë nuk ban gibet, ti me laqet i shoqëron me Kur'an, ti me laqet i shoqëron me zikr, ti me laqet i shoqëron me namaz, kanë me të lavdëru me laqet, kur të lavdërojnë me laqet që ki me vete, kanë me të lavdëru gjithë njerëzimi, kur të urejnë me laqet që ke me vete, sa do që ti të lavdërohesh, gjithë bota do të urejnë, se e ke urej Allahun dhe pejgamberin. Pra të fakhurun dhe lavdërat dhe konkurencë, ku? Në punë të mira, wa të kathurun fil amwali wal aulad, dhe shumim të pasuris dhe të fëmis. Pra, grada, po, prej lojnave, në sporte, në zbukurim, në lavdrat, në gara, në shumim të pasuris dhe evladit, e pastaj, të gjithë që kjo është jeta e dunjos, që kjo është spjegimi jetës së dunjos, të cilën ne spjegon Allahu dhul Gjelal, e cila shumë e natyrshme. E në fund, ke me theli gajithin,
Kjo e ka shembullin sikur një shi. A gjebel kufara në batuhu, që bujqet I mahnit bima. Kur bjen shi në tokën pjellore, ti e ke mbjell grunin me farë të zgjedhur, ja ke ofru kushtet bereqetit, tani bina I gruni it, pa kur far fije të barave qera, pa kur far barna të qera, dhe nuk ka të përzier as elp as thekën, se e ke qitë farën e pastër të grunit, dhe I të mahnit kur e shikon. Pra ke me thali gajthin, a gjebel kufarën e batuhu, e pastaj, a I kënaqet kur e shef, si kur e ka sharru ato, si kur e ka pre me gërshan, elhamdulillah, kënaqet kur e shef bereqetin e ti. Thume jahigju, e pastaj vjen në gradën përfundimtare, si jeta e njeriut, faza, edhe bereqeti vjen ka përfundimi, thume jahigju, pastaj fillon të pjeket. Fatarahu musfarran, pastaj kur shkesh një dit u ka zverdh. Thumme yakunu hutama, pastaj diçka u bo kasht. U bo kasht. E kashta shkon në mashën, e bereqetin hambar. Edhe njeriu, trupi shkon në tokë, e shpirti shkon në xhennet. Fazat e bimës dhe fazat e njerëzive janë të ngjashme. Fëmiu gradualisht, faz pas faze, vin deri te pjekuria, e mbas pjekuris, vin pleçnia, e tani ma vonë, vjen shpërngulja, jo vdekja, vjen shpërngulja për në xhennet, insha Allah. Wa mal hayatu dunya illa mata'ul gurur. Dhe në fund, jeta e kësaj bote duhet të shfrytëzohet, por jeta e kësaj bote të mos në mbashtron. Se mata'ul gurur, meta arabët I thonë bashtu bukfal, asaj leckës që lajnë enët. Dhe në fund, sa ka vler ajo lecka që lajnë enët, qaq kom unë edhe ti. Pse a qaq më që vlerësove, po kam guxim. Se ajo lecka mas I lanë enët, ka fundi që ka bëjnë në vllajdashur, e largojnë prej shpije, e qënë kontinjer, vjen bërlokgjia, e qënë adje të vendi. E unë kur dhe plakem ma në fund, që ka dhe bëjnë, ose para se të plakem, vdes. E mbas I vdes, a më ven në vitrin më ruin mua. A në vitrin dhe të më ruin mbas vdekesa. Subhanallah, ku dhe të shkoj unë mbas vdekes? Në tokë. Pra vendi përfundimi është në tokë, në varë, në bafqet të xhenetit, insha Allah. Vëllezër të dashur, shpjegimet kuranore dhe shembujt pejgamberike dhe mësimet e Islamit na japin pasqyrën e vërtet të jetës së kësaj bote dhe na largojnë nga devijimet e të devijuarve, nga se një grup njerëz jetën e kësaj bote duan ta bëjnë si të përhershme, po nuk ka gjasa, nga se kjo është kalimtare, është fani. Një grup tjetër duan ta anashkalojnë jetën e kësaj bote, që të shfrytëzojnë gjirsën e huaj dhe kur të mos përparojnë, po të mbesen mjet I përdorur dhe mjet eksperimental për tjerët, për të cilën nuk dakordohet Islami. Se Allahu Dhul Gjelal na ka kriju halife, na ka krijuar më këmbës që ta ndërtojmë këtë botë, ta ndërtojmë këtë jetë, dhe në përmes të kësaj ta fitojmë ahiretin, dhe në përmes duke kalu urën e kësaj bote ta fitojmë xhenetin. Lusim Allahun Dhul Gjelal në këtë jetë të kësaj bote me jetu si musliman dhe me halal, Allahu nasip në jetën e kësaj bote, Allahu të narun të bëndë një pun që Allahu hidhërohet dhe pejgamberi mërzitet dhe dëshprohet. Lusim Allahun Dhul Gjelal jetën e kësaj bote ta kalojmë me faqe të bardhë, me punë të mira, me ndere, me krenari, e në fund ta fitojmë xhenetin. Lusim Allahun Dhul Gjelal rinin ton në Islam ta udhëzon, pleshve ton të jep jetë të lumt dhe shëndet të plot, të varfurit ton Allahu t'i pasuron, të somurit ton t'i shëron, të burgosurit ton t'i liron, të vdekurit ton t'i mëshiron, mbar muslimanve t'ju ndihmon, ndërsa zullumqarët me zvete helasht I ban. Ela in ahsan al-kalami wa ablaga an-nizam. Kalamullah al-Malik al-Qadir al-Aziz al-Allam. كما قال الله تبارك وتعالى في الكلام وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والله يدعو إلى دار السلام ويهدي من يشاء إلى صراط مستقيم.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على جميع الأنبياء والمرسلين وعلى خاتمهم وسيدهم أجمعين محمد بن عبد الله المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه والتابعيه أجمعين ومن اتبع هداهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا ندعوك كما أمرتنا فاستجب اللهم كما وعدتنا. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم اهلك الظالمين بالظالمين والكافرين بالكافرين والمنافقين بالمنافقين، ونجنا بينهم آمنين سالمين، آمين يا رب العالمين. اللهم يا حنان يا منان يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم، إنا نسألك أن تنصر الإسلام وتعز المسلمين في مشارق الأرض ومغاربها يا رب العالمين. توفنا مسلمين وألحقنا بالصالحين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي، يعظكم لعلكم تذكرون.